Ata që kanë konsumuar me rreth pandemis, janë djerë më të sigur në aftësit e tyre për të përballuar një kriz globale shëndetësore. Lajmet e mira. Gjithato orë të quara dëm duke lundruar, shpenguar e qeshur me meme gazmore gjatë 20 muajve të fundit, mund të kem patur një ndikim pozitiv në shëndetin dhe mirëqenjen tuaj. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Një studim i fundit i publikuar nga Shoqata Amerikane e Psikologjisë ka zbuluar se memet i kanë ndihmuar amerikanët të përballojnë më mirë stresin gjatë pandemisë, duke vënë në dukje se ato i kanë bërë njerëzit të ndjehen më të qetë dhe të vetmjaftuar. Madje në veçanti, ata që kanë konsumuar meme rreth pandemisë janë ndjerë më të sigurt në aftësinë e tyre për të përballuar një krizë globale shëndetësore. Por çfarë janë memet? Një meme vjen zakonisht në formën e një fotoje apo videoje, edhe pse shpesh mund të qëndroj thjesht si tekst. Kur një meme rezonon me shumë njerëz, pra i thot atyre diçka, atëherë ata e ndajnë atë me njëri tjetrin duke shpërndarë në mas, me anë të rrjeteve sociale si Twitter, Facebook, Instagram, WhatsApp e tjerë. Në të njëjtën kohë memet janë një grup idesh, besimesh apo sjelljesh të riprodhuara nga bota e internetit dhe medias. Memet janë ngjitse, por nuk është se kanë ndonjë qëllim praktik. Shumë njerëz i shohin ato si një mjet mbrojtës ndaj presionit të shoqërisë. Autorja Jessica Myrick i tha Washington Post se njerëzit i kanë përdorur memet si një urlidhëse dhe mënyrë komunikimi me njerëzit që ata nuk mund t'i takonin personalisht gjatë pandemisë.